Me Olsi Jazexhi unë shpërndej që je këtu. Ne herën e fundit e lam që do flisnim për Esad Pashe Toptanit, sepse teksa po mbyllja programin, Olsi hapi këtë kapitull, hapi një bisedë re me këtë personazh kontrovers të historisë Shqipërisë. Më shumica e quajnë kontroverse, por nuk e konsideroj, unë vetë nuk e konsideroj kontroverse, unë e konsideroj një personazh që është nga më të qartët në historinë e Shqipërisë. Mirë po, Olsi është në skajin tjetër, edhe Olsi supozoj që nuk e quan kontroversë, është gjithashtu i qartë edhe për Olsi. Ha? Po. Po ju konsideroni që ai është një personazh i historisë që duhet të respektuar. Sikur mos të ishte vrar nga një sulm terrorist i organizuar nga terroristi Avni Rustemi në Paris, Esad Pashe Toptanit sot do të ishte ati i kombit shqiptar. Ati kombit shqiptar. Dëgjo, unë kam përshtypjen që ai do të ishte një nga politikanët e këqij shqiptarë dhe sigurisht ishte gjallë dhe sigurisht jeton 100 vjet. Edhe ne nuk do ishim duke folur këtu bashkë sot, sepse Shqipëria, nëse ai do kishte jetë gjatë dhe do kishte rol të rëndësishëm në politikën shqiptare, Shqipëria me shumë gjas nuk do ekzistonte. Ndërsa unë mendoj që pa Esad Pashe Toptanin dhe luftën heroike që Esad Pashe Toptani, Hasan Riza Pasha dhe ushtarakët turq bën së bashku me redifët musliman shqiptar bën për mbrojtjen e Shkodrës. Është një nga të paktë dorëse që bën bashk si njerëz të së njëjtës kauzë Esad Pashe Toptanin dhe Riza Pashë. Nuk jam nga të paktët, ka shumë historian serioz. Se dëgjo, këtu në Shqipëri, historianët tanë kur e shkruajnë historinë, e përdredhin sikur disa hoxhallarë kur ti bën biseda me ata. Dhe në përgjithësi, nacionalistët janë më fanatik se sa shumë hoxhallarë. Dhe në veçanti historianët nacionalistë, janë personat më antishkencorë që ekzistojnë në fushën e historisë. Jo, ndalim të ajo që ka ndodhur në Shkodër midis Esad Pashe Toptanit edhe Riza Pashës. Për ata që kanë një uri diskrete në fushën e historisë, Riza Pasha ka qenë një ushtarak turk, edhe sipas meje duhet nderuar, është një nga ata turq që duhet nderuar në historinë e Shqipërisë, por besoj që edhe sipas Olsit. Po, duhet nderuar së bashku me Esadin. Okej, për Esadin do flasim. Dhe ngjarja ka qenë Shkodra e kërcënuar, është fjala për vitin 1913, ka qenë Shkodra e kërcënuar nga malezezët. Turqët ishin në tërheqje sipër dhe aty Esad Pashe Toptani ka ftuar një mbrëmje në darkë Riza Pashën, dhe pasi kam përfunduar darkën, Riza Pasha ka dalë, i vetëm, shpina vete ka pas pak më afër, ku rrinte, ku banonte, ku akomodoi, dhe u vra në mes të rrugës. Thonë, supozojnë, se kërë supozimin, nuk është një gjepërvuar, e ka vrarë Osman Bali, por mendojë që përkimi në kohë, midis përfundimi të i darkën, me Esad Pashe Toptanit dhe asaj që ndodhi, penalizon, le të themi, nuk është provë, as kjo, po penalizon Esad Pashe Toptanit. Dhe duke parë dhe ata, kush përfitoj, duke ju përgjigj pyetjet, kush përfitoj nga gjithë kjo histori, përfitoj Esad Pashe Toptanit. Si pas burimeve britanike të kohës, mendohet që Hasan Riza Pashën e kanë vrarë disa katolik të paguar nga spionazhi malazezi kohës. Spekulime, edhe këto, si që anë të gjitha janë spekulime, por puna është që në versionin e historisë që trushplahen shqiptarët në përshkollat e tyre, mësohet kjo që ju sapo përmendët, që nuk është asnjëherë historikisht e provuar. Esati nuk ishte arsye pse të vriste Hasan Riza Pashën, që të dy ishin në të njëjtën betejë, që të dy luftonin për të mbrojtur qytetin e fundit turk në Ballkan, që të ky qytet të mos dorëzohej për para kryqëzatës ortodokse balkanike. Logjika që ka bërë shumë njerëz të mendojnë që ka qenë interesuar e sa i ta bëjë këtë gjë, është kjo, dy pika.
Esati ka dashur një lloj Shqipërie 100% muslimane. Dhe Shkodra nuk bënte pjesë ato entitetet botë shqiptare që ishin 100% muslimane. Aty kishte edhe katolikë, nuk flas vetëm për qytetin, por flas edhe për mbi Shkodrën. Pra në një lloj kuptimi nuk i duhej kjo Shqipëri. Esati i duhej Shqipëria duke filluar nga Mati e Poshte, duke mbërrit deri këthe nga Vjosa. Edhe në këtë kuptim ai kishte bërë edhe hesabet, është gjithmonë spekulim, ha? Kishte bërë edhe negociatat me Malazes për t'u afalur atyre, për të marrë këmbim, apëton, një mas të madhe monetare, parash, edhe ky është spekulimi që bëhet. Këto janë konspiraci që u hodhën kundër Esatit, pasi Esati doli nga rrethimi i Shkodrës në prill të vitit 1913, pasi Esati së bashku me oficerët e ti turqë dhe me redifët dhe nizamët musliman shqiptar që vinin që nga Elbasani, Dibra e deri nga Tirana bën një rezistencë heroike në mbrojtjen e Shkodrës. Në këtë kohë nuk bëhej fjalë absolutisht për Shqipëri. Biles kur qeveria e Vlorës me Ismail Qemalin shpall pavarësinë e Shqipërisë, kjo gjë u refuzua si nga Esati si nga Hasan Riza Pasha. Pse? Nga që ideja e krimit të një Shqipërie ishte në të kohë diçka e pa imagjinueshme. Nuk dihej se çfarë do të bëhej. Qëllimi kryesor i ushtarakve turq dhe shqiptar në këtë kohë ishte që të ruanin sa më shumë territore turke në Ballkan, nga pushtimi i kryqëzatës ortodokse ballkanike. Vetëm se Olsi, kjo histori ka filluar më herët, edhe ka filluar që në kohën e Kongresit të Berlinit, edhe shqiptarët ishin me shpresën që se turqit do na mbrojnë, po turqit nuk mbrojtën gjë, edhe Shqipëria po zvogloi, do na erdhi puna pastaj u humbe edhe Kosova, edhe po pjesë gjëja po humbte, ajo që quhej gjëja shqiptare, bota shqiptare. Në këtë kuptim ka humbur besimin shumë njerëz. Edhe me këtë logjikë kanë ecur edhe shumë rilinas, ëh, ata që ne e quajmë rilinas. Paktën ne, nuk e di ti. Duke përfshirë edhe Ismail Beqemarin, që pritet se nuk është momenti, pritet se s'është momenti edhe po të ecë me këtë histori, do hiqet do bëhet turma turkuz, zvar turkuz edhe s'do krijojë kurrë. Ai në moment bashkë me tjerë tham, ta bëjmë. Dgjoj, nëse njohim edhe historinë e Ismail Qemalit, edhe pse Ismail Qemali bëri një shpallje sa me largojën të një pavarësie të Shqipërisë në 28 nëntor 1912 me urdhër nga Vjena, sërish dëshira e shumicës absolute të shqiptarëve ishte që edhe në qoftë se do të krijohej një farë Shqipërie në Ballkan, kjo të ishte protektorat turk. Biles, në qoftë se dikush ka lexuar fjalabie veprën e Artan Putos mbi krijimin e Arben Putos mbi dokumentat britanike për krijimin e Shqipërisë, ose dikush që ka lexuar arkivin e Londrës si puna ime, është që ideja e krijimit të Shqipërisë nuk ka qenë diçka e vendosur nga fuqitë e Evropës. Do të ishte vendimi i kryeministrit Osman të asaj kohe, një telegram i cili do t'ia çojë fuqive të mëdha që ishin mbledhur në Londër, ku Turqia pas humbjes së vilajetit të Selanikut humbi rrugën toksore për kontrollin e Shqipërisë dhe do të ishte një kërkesë turke për krijimin e një Shqipërie të pavarur. Megjithatë, fuqitë e Evropës deri në momentet e fundit kanë kërkuar që kjo Shqipëri që do të bëhej si një protektorat turk. Por lufta e madhe ballkanike dhe lufta botërore që do të vijë më mbrapa e bëri të pamundur mbi kthyrjen turke mbi Shqipërinë. Ndërsa nëse do dalim tek puna e Esatit dhe Ismail Qemalit që përmendëm, jo, vetëm se më intereson pak e biseda, do të thon Turqia vis-a-vis Austro-Hungaria dhe fuqitë më dha perëndimore. Ne ishim bërë dekada ndërkohë që Austro-Hungaria, mendimin e Austro-Hungarisë dhe Italisë, po pastaj erdhi puna edhe nëpërmjet Francës, se ishte Republika Franceze e Korçës. Këto fuqi ishin këtu në Shqipëri edhe për të promovuar, le të themi, ethosin shqiptar, gjuhën shqiptare, gjitha elementet kombëtare të Shqipërisë. Këta hapën shkolla në gjuhën shqipe, ulsi. Ndërkohë që turqit e kanë urryer gjuhën shqipe me gjithë fuqinë e shpirtit.
Dhe ka pas, ka pas arsye që kanë këtu je sërish shumë gabim në këtë që po thua. Jep një provë që ata kanë dhënë në mbështetje apo si provë dashurisë ndaj gjuhës shqipe. Tani pikë së pari turqit nuk e kanë ndaluar gjuhën shqipe. Biles edhe mësojntoria e Korçës, që ishte një shkollë misionarësh protestant, që hapën vllehët motrat Shiriazi, shkollë e cila u frekuantua nga vllehët e Korçës. Ishte gjuhë shqipe, por, një minutë, si, të lutem, jo, duhet ta korrigjoj. Edhe kjo shkollë që u hap me gërma latine në gjuhë shqipe, se gjuha shqipe, që të bëj një korrigjim këtu, është shkruar që në shekullin e 18. Dhe ka patur divane, ka patur poezi, ka patur libra që janë shkruar, por me gërma arabe. Një minutë, të lutem, mos ndërprit. Ka pas shkolla greke në Shqipëri, ka pas shkolla serbe në Shqipëri, por ka pas shkolla turke në Shqipëri, në gjuhën turke, por në gjuhën shqipe nuk ka pasur, sepse nuk ka dashur porta e lartë. Je shumë gabim për këtë, nga që sikur ta thash, mësojntoria e Korçës u hap me leje nga porta e lartë e para. E dyta është, ka patur një luft të brëndshme në perandorinë osmane dhe në radhët e shqiptarëve në lidhje me kahun e identitetit kombëtar shqiptar. Lidhja e Prizrenit, e cila titullin original e ka Prizren i Tifakë, apo tubimi i Prizrenit, u organizua nga Sultan Abdul Hamidi dhe Sheh Mustafa Tetova, që ishte myftiu i Tetovës. Dhe kanë qenë vetë osmanët ata që nxitën promovimin e një identiteti shqiptar këtu në Ballkan, si kundër përgjigje ndaj Kongresit të Berlinit dhe frymës antiturke evropiane të kohës, për t'i treguar fuqive dhe kancelarive perëndimore që këta shqiptarët musliman nuk duhet të dëbohen për në Anadol, se edhe pse këta janë musliman, këta janë shqiptar, e para. E dyta, është për para luftës e Shkodrës, ne kemi një kongres shumë e rëndësi që organizohet në Shqipëri, në Dibër, Kongresi Shqiptaro Otomani Dibrës. Ky kongres, i cili u bë në kundër përgjigje të kongresit të manastirit, që organizon spionazhi austriak, vendos që në të gjithë Shqipërinë do të hapen shkolla për mësimin e gjuhës shqipe, por me gërma arabe. Dhe shqiptarët do të rrojnë dhe do të vdesin si osman. Pra, gjuha shqipe është shkruar, por është shkruar me gërma arabe. Si e lëshuan në fund, hapën derë në fund, kur nuk e mbarin do të mohë, dhe qëfar është hapur dhe qëfar ka ndodhur në funksion të mbarvajtës gjuhës shqipe edhe të formimit kombit shqiptar, ka qenë produkt i luftës i përpjekjeve që kanë bërë ata që unë quaj rilindas. Ne, pa rilindas, ne nuk do flisim shqip, ne mund të ishim këtore, por ne nuk do ishim duke folë shqip. Jo pa rilindasit, por pa fitore në greko-sërbe në luftën e parë balkanike. Mos ishte fitoria ushtarake kundër Turqisë, ne sot me probabilitet shumë të madhë do ishim bërë turqë. Dhe këtu ku jemi ne, në zonën e Tegut që jemi, deri në vitin 1920, edhe në të gjithë Tiranën, njerëzit shkonin në për Mejtepe, mësonin arabisht, dhe kur mbaronin Mejtepen, ata që donin të studionin edhe mëtej, shkonin dhe studionin në medrese dhe në rushdie. Kjo gjuha që ne flasim sot e kësaj dite, këto gërmat që ne përdorin që shkruem Arnautistanin, që i shkruem me gërma latine, janë gërma që u imponuan në Shqipëri pas vrasjes së Esad Pashës dhe kongresit të manastirit. Edhe vetë Turqia i mori të njëjtat gërma pak më vonë. Ky ishte një proces global i muslimanëve e para. E dyta, edhe dua të specifikoj edhe diçka tjetër si historian osman që jam. Ky problemi i gjuhës shqipe, a do shkruaj kjo me gërma latine apo arabe, nuk ishte një problemi izoluar vetëm në Ballkan. Ky problem ka ekzistuar edhe mes armenëve, kurdëve, arabëve dhe popullatave të tjera. Pse? Sepse në fundin e perandorisë osmane,
Perandoria Osmane u sulmua nga spionazhet perëndimore, të cilat nxisnin separatizëm. Ashtu sikur në Francë fjala bie, qeveria franceze prej shumë dekadash lufton separatizmin korsikan, apo sikur në Spanjë, Spanja lufton separatizmin e baskëve dhe nuk i lejon ata që të zhvillojnë një identitet të kundërt me atë spanjollin, Perandoria Osmane bëri të njëjtën gjë. Ti the shumë mirë që në 1909 Osmanët u detyruan që të lejojnë zhvillimin e identitetit kombëtar shqiptar, por kjo nuk ndodhi vetëm me shqiptarët, kjo ndodhi edhe me turqit, sepse kushtetuta e Tanzimatit dhe vendimet politike osmane pas Tanzimatit ishin që Osmanët do të krijonin një identitet osman kombëtar. Domethënë shqiptari, kurdi, armeni, të gjithë do të ishin osman. Por vala agresive e nacionalizmit që erdhi nga Evropa i bindi Osmanët që kjo gjë nuk ishte më e mundur dhe në këtë kohë do të kemi hoxhallarët dhe intelektualët musliman shqiptar, të cilët do të bien dakord që është koha për të zhvilluar një identitet kombëtar shqiptar, sigur thot Hafiz Ali Korça, dhe thot që ne do t'i qëndrojmë besnik kalifatit Osman deri në fund, por ishte vala në të gjithë Evropën, ku popujt e Evropës i zuri marrëzia nacionaliste dhe gjithse cili duhet të vërtetonte që ishte komb në mënyrë që të tolerohej, që të ekzistonte në Evropë. Po si, kur vjen puna që flasim për atë kohë, ti unë kam përshtypjen, ke në kokën tënde një ide që aty muslimanat ishin shumë micë, ata që ishin të osmanizuar, ishin një shumicë absolute, dhe ignoron faktin që brenda botës shqiptare ka pas edhe të krishterë, që janë shqiptarë, shqiptarë me titull të plotë, siç kanë qenë edhe Hafiz Ali Korça, siç kanë qenë edhe të tjerë. Por ka qenë krishterë, por ka pas edhe brenda botës muslimane, pjesa me ndritur e saj, ka qenë të rreshtuar bashkë me këta të krishterë, dhe ka ndashur krijimin e një kombi që ishte një komb evropian. Edhe brenda dinastisë Toptanëve, po të ndalemi, nuk ka vetëm Esad Pashe Toptan. Ka dhe Gani Toptan, ka ca Toptan tjerë, që ka qenë shumë, si thua, kam pas një vizion tjetër për Shqipërinë, një vizion pro-perëndimor, me gjithë se ishin të osmanizuar dhe ata, dhe ishin musliman. Ke të drejtë, ashtu për shumë brënda familjes të Toptanëve, kishte persona si kur Murat Toptani që ishin mason, dhe kishin për qafuar identitetin... Me masonë, me vle, kur fut të koncete, bastaj, nuk e di këtu. Këtu janë fakte historike. Mos bëhemi si hoxhallarët që themi... Ti përmend vle në kongresin monastike dhe e bën vle. Ishin ca njerëz që po përpiqeshin... Kur e thashë fjalën vle këtu në emision me ty, s'kam thënë. Thashë e organizoi spionazhi i Vjenës. Vjena nuk janë vlehet. I përmëndë vlehet sotë, tani? Mirë, vlehet i përmëndu në gjithmonë, se një pjesë shumë e mirë... Përmëndë familje qëriazdyrë, sotë? Po, se një pjesë shumë e mirë e rilindasve shqiptarë kanë qenë vlehet. Dhe vlehet i kemi faktor edhe sotë i kësaj ditë në Shqipëri. Se i fut dhe negocion, dërko që fletë për kongresin më nastirë, fletë për një grup njerëzis që po përpijen për gjuhën Shqipe, po flasin Shqipe, aty ka pas e katolik, nuk ka qënë vlehet. Ka patur edhe muslimanët. Ka pas e muslimanët, ka qënë mitat frashe, për ka qënë tjerë. Pra pse u jep vlehet një rol, ndërko që e po ta kemë pas... U heq kapelen, inderoj. Vlehet i përmënda për mësëjntorin e Korçës. Mësëjntoria e Korçës ishte një projekt totalisht vllah protestant. Përse ishte vllahu protestant? Për arsyen e vetme. Të sugjeroj të lexosh kujtimet e Mihal Gramenos. Ore, mund të këtë organizuar, mund të këtë hapur dhe djalli vetë mësojtore. Unë i heqë kapene, sepse ka qenë mësojtore gjuhës Shqipe. Unë jam shqiptar. Më dëgjot, lutëm. Gjuhën Shqipe e kanë shkruar edhe të krishterët ortodoks me gërmat e tyre greke, e kanë shkruar edhe muslimanët me gërmat e tyre arabe. Tani, përse mësojtoria e Korçës ishte një projekt vla? Për arsye fetare. Se në Perandorinë Osmane, misionarët protestant nuk guxonin që të konvertonin në protestantizëm muslimanët apo grekët. Dërsa vlehët, si një popullat më e diskriminuar që ishin, ishin viktim e aktivitetit dhe propagandës misionare. Kjo është arsyeja se kemi shumë vle që bëhen protestant dhe në përmjet protestantizmit kthehen në misionar të përhapjes së gërmave latine. Tani, unë s'po fokusohen farat e alfabetit, se për mua
alfabeti nuk është e kanë rëndësit madhe, është mjetë, lëvizur. Rëndësi ka gjuha. Këta njerës po përpishin për gjuhën Shqipe. Po gjuhën Shqipe u përpoqën edhe hoxhallarët me kongresin ottoman të Dibres. Dhe këtu në Shqipëri, ku jemi ne... Olsi, përpoqën për gjuhën Shqipe të nëzitur nga, le themi, nga entuziasmi pro shqiptar që ishe krijuar, se tishe për ata nuk e donin e urreni gjuhën Shqipe. Shumica muslimanëve. Jo, nuk e urrejnë gjuhën. Nuk e donin. Ora, në lëvizjen e Haxhi Xhamilit, edhe të Esad Pashe Toptanit, shumica muslimanëve nuk donin të flitë shqip, kishin gjuhën turke. Edhe nuk ka qenë më ta, ka qenë edhe eksponentë rëndësishëm që flisin turqisht mirë. Në lëvizjen e Haxhi Xhamilit, meqense e përmendë se Haxhiu në këtë zonë ka operuar, nëse lexon fjalimet e Haxhi Xhamilit në atë kohë, Haxhi Xhamili fliste shqip. Por ka fjalimet e Haxhi Xhamilit? Po. I kena arkiv. Por, në fjalimit e ti që janë raportuar nga lef nosi e tjere tjere. A, janë raportuar nga tjere? Tha se kështë lëna i fjalime vetë. Jo, kanë raportuar njërës e tjere. Por, në këto fjalime, Haxhi Xhamili i thriste banorët e Tiranës turk dini, dhe më thonë turqit e fes, sepse koncepti i turkut në kohën e perandorisë osmane nuk nënkupton të dikë që fletë turqisht, por nënkuptonte një musliman i cili ishte besnik ndaj kalifatit të derës së Osmanit. Dhe njerëz si meqense përmendte Haxhi Xhamilin që kanë qenë më ekstremi, ata donin krijimin e një identiteti musliman arnaut i cili do të ishte besnik ndaj kalifatit Osman. Këtu në Shqipëri çfarë ka ndodhur? Nga viti 1908 kur Sultan Abdulhamiti shpalli hyrjetin në Stambol, si pasoj e presionit që erdi nga Kosova dhe nga grupet e ndryshme nacionalistët të kohës dhe nga zhonturqit, nisi një val e madhe nacionalizmi. Ishte nacionalizmi latinxhi, ai sikur i shoqërisë bashkimi, i cili donte që ne të përdorim të gërmat latine që përdorim sot, dhe ishte nacionalizmi islamist. Dhe ky nacionalizëm islamist... Së kështë bëndë me Shqipërinë? Jo, donte... Së kështë bëndë me Shqipërinë? Donte që të bëhe një Shqipëri islamike. Jo, donin që kjo pjesë e botës të mbetej osmane. Normal, se donin që... Jo, po Shqipëria nuk futet fare në këtë ekuacion. Shqipëria... Nacionalizmi i dytë, për cilin ti po flet, nuk e ka Shqipërinë pjesë të ekuacionit. Nacionalizmi i dytë e ka pjesë të ekuacionit dhe në vitin 1915, kur kryengritja islamike e Haxhi Xhamilit arriti që të mundi dhe të dëboj princ Vidin dhe qeverin e ti dhe të hy në shtator të 1915 në Durrës, ku myftylerët e Shqipërisë së Mesme, me në krye myftiun e Tiranës Musa Qazimin, ulën flamurin me Shqiponjë që ne kemi dhe quan flamurin otoman, shpallën që Arnautluku do tjetë pjesë e kalifatit Osman. Pra, pak a shumë, kjo Shqipëria jonë do t'ishte pjesë e një, jo bashkimi evropian, por e një bashkimi otoman. Unë nuk e di nësë çdo bëhe me Shqipërinë, nëse Shqipëria do bëhe, si thuash... Pjesë e një Commonwealth-i otoman. Po, imbajmi këti emërtimin të në. Do të bëheshim sigur Brunei, apo Malajzia, apo Kuwaiti. Okej, po kjo nuk besoj se do, ose do ishte Shqipëria vogël atëherë, do ishte Shqipëria vogël, që nuk do përfshinte ato pjesë të krishterë, apo pjesë pro-perëndimore. Jo, kjo do të ishte një Shqipëri e madhe, dhe me qënë se përmëndëm Esad Pashe Toptanin, se Esadit historiografia katolike e nxitur nga Austria dhe nga Italia, ka hedhur shumë vrerë dhe shpifje, për arsyen e vetme se Esati ishte personi që donte që Shqipërin të ta bënin shqiptarët dhe mos ta bënin as Vjena dhe as Roma. Dhe Esad Pashe Toptanin... Olsi, Esadi i ka luajtur të gjithë flamurit. Të lutëm. Ne ka fryrë erë ka shkuar. Me Serbin është bërë, me Italin është bërë, me gjithë është bërë. Esadi ka qenë sigur Edi Rama që rësot me Vucicin, apo edhe sigur Zogu bë me Vucicin, se Esadi ka qenë një burë shteti që ndishte atë që në shkenca politika i quhet real politics, apo realist në politikë. Esati që vrau mbi 10.000 sërb dhe malazez në rrethimin e Shkodrës, dhe që falë ti për personat që lexojnë arkivin e konferences e ambasadorve në Londër, fuqitën dhaja, me në krye Austro-Hungarin, arritën që të bindin
Londrën që Shkodra duhet jetë qyteti I Shqipërisë, duke treguar heroizmin e Esad Pashës dhe të trupave shqiptaro osmane në mbrojtjen e Shkodrës, ky Esad më pas gjatë luftës së parë botërore do të dali kundër osmanëve, do të bëhet aleat me Francën, Italinë dhe Britaninë e Madhe, do të krijoj qeverinë në ekzil të Shqipërisë në Selanik dhe në konferencën e paqes në Versaj Shqipëria do të përfaqësohet nga presidenti I saj, Esad ibn Ali, se kështu e shkruan te emrin, Esad I biri Aliut, dhe Shqipëria do të kërkojë dhe ka dokumenta për këtë, nëpërmjet Esadit, që të kompensohet me territore të reja për te I kësaj Shqipërisë që krijoi konferenca e ambasadorëve, që të bëjë një Shqipëri më e madhe. Por italianët, të cilët e urrenin Esadin, sepse ishte Esadi I cili me konsulin britanik Eden do të organizoj në 1920 kongresin e Lushnjës, ata do të çojnë terroristin Avni Rustemi, do ta paguajnë dhe do ta vrasin në Paris. Un jam dakord dhe do të thonë që të dëgjojnë njerëz që thonë të përpiqen ta relativizojnë të keqen e Esadit apo të mirën e sa të tjerëve. Por të kalosh nga një ekstrem në tjetër, ka përshtypje që është një operacion I vështirë, do të thonë. Ku është ekstremi këtu? Këtu historiografia, le të themi, e njohur serioze, e ka konsideruar Esad Pashe Toptanin si një personazh që nuk ka bërë, unë nuk e quaj tradhtar, sepse nuk e përdorte, nuk e kam në vokabularin tim, do të thonë termin tradhtar. Cila historiografi? Ai që shkroi Enver Hoxha? Jo, më flas atë huaj, nuk flas për të. Kush të huaj? Unë përmand, unë nuk thash shqiptare, unë thash serioze. Më thua një historian të huaj që e konsideron Esadin tradhtar. Njerëz, jo, nuk po merrem me këtë term tradhtar, unë nuk e quaj tradhtar. Unë e konsideroj një politikan shumë të keq, siç konsideroj edhe shumë të tjerë. Po të kalosh nga ky lloj vlerësimi te shenjtërimi I Esad ibn si kishte? Esad ibn Ali. Unë nuk po e shenjtëroj Esadin, por unë po tregoj disa nga arritjet e Esadit dhe mosmirnjohja dhe ignoranca dhe frika që ekziston në qarqet historike shqiptare, domethënë që edhe sot e kësaj dite kur ka rënë komunizmi, vazhdojnë që Esadin ta konsiderojnë si tradhtar. Ka persona, si kur gazetari I zërit Amerikës, më dimo pak për emrin, që ka shkur, Ilir Ekonomi, që ka shkur libër shumë mirë për Esadin dhe e vlerësojnë atë, ka historian perëndimor, këtu duhet përmendë Edward J. Erickson, një general amerikan që ka shkruar një libër shumë fantastik, që quhet Defeat in Detail, apo Mundje e Detajuar, ku në qoftë se do shikosh pasazhet që I shkruan për Esad Pashën, dhe ndër të tjera Esadi ka qenë edhe shok klase me Ataturkun në Akademinë Osmane të Luftës, ai e trajton atë si një nga heronjt më të mëdhenj të luftës së parë ballkanike. Ti mund ta valorizosh Esadin, por jo mikurizin, sepse ti po revizionon në mënyrë totale historinë. Ti ndërkohë që valorizon Esad Pashe Toptanin, ti fut në grop Ismail Qemalin. Pra ti mund të përdorosh një teknikë relativizimi për të gjithë dhe edhe le të themi mund të jesh brenda common sense për shumë njerëz, po ti bën përmbysje, thonë sa I shumë zonë me minus një, ata që janë vlerësuar, këta që, bilet gjithë I shumë zonë me minus një, edhe Esadi shumë zonë me minus një, Esadi del pozitiv, këta dalin gjithë negativ. Fusim në grobë ata që kanë qënë në bitokë, edhe ngrem nga varë, Esad Pashe Toptanin një ka qënë në varë. Mustafa, përsa ko, unë jam ndjekësi Muhamedit dhe them në emisionin tëndë pa më dridhur qërpiku I syrit që Allah... E fute, prapë, edhe të diskutim akademik e fute. Që Allah u thotë në Kur'an që burri është mbi gruan, unë nuk kam probleme që të shkruaj dhe rishikoj edhe historinë e Shqipërisë. Dhe edhe diçka tjetër për Ismailin me që... Për drejtë sa I quen historia e Shqipërisë, dhe me që ndronë mirë të këtë term, historia e Shqipërisë. Pra, dhe historia e Shqipërisë, po flasim për historinë e një kombi që ka kulturën e vetë, traditën e vetë, gjuhën e vetë, historinë e vetë, ku përfshihet edhe Zoti Skënderbej. Pra, këto të gjitho elemente dhe tjera që s'po I përmend, këto ekzistojnë sot dhe përbëjnë atë tharmin e kombit shqiptar, sepse kanë dashur austro-hungarezët, apo kanë bërë një përpjekje austro-hungarezët, apo italianët, apo fuqitë perëndimore. Nësa, po të mos ishte për ata, ne sot nuk do flisim shqip. Unë nuk e di, ndoshta nuk ishte ndonjë gjë e madhe, apo mund të ishte insignifikante për ty, ndoshta për mua. Por ne nuk do flisim shqip. Edhe mua më dhëm një gjuhë që do ishte, le të themi,
nuk do ekzistonte më. Po dëgjoj, Esati nuk ka qenë kundër gjuhës shqipe. Esati ka folur shqip. Okej, okay, po. Dhe po mos i. Edhe Haxhi Xhamili shqip ka folur. Po, edhe Haxhi Xhamili ka folur shqip, po problemi është që kur fuqitë e Evropës, më sakt austriakët dhe italianët e bën këtë Shqipëri që ne njohim sot, kjo Shqipëri u bë me një sistem apartheidal kundër shumicës muslimane të saj. Arsyeja pse Skënderbeu u imponua si hero kombëtar i shqiptarëve, por nuk u imponua fjala bie Sultan Mehmet Fatiu, apo Esad Pasha, apo figura apo Ali Pashë të Pelena e të tjerë, ishte se ishte një projekt i qartë i Vienës dhe i Vatikanit për të katolicizuar dhe deislamizuar këta njerëz. Në një letër që Harry Lamb, që ishte konsulli britanik, Një sekond, lutem. Në një letër që Harry Lamb, konsulli britanik i Anglis në Durrës shkruante Londrës në 1913, ai e thot qartë edhe trotsh: ne me këtë Shqipëri që po bëjmë, duhet sjellim elementin e krishterë në pushtet dhe të mos lejojmë myslimanët. Se po t'i lejojmë myslimanët, kjo do të bëhet një Shqipëri hamidiane. Shqipëri hamidiane nënkuptonte një Shqipëri islamike. Dhe Shqipëria që prej nisjes së saj, me vazhdimin e kongresit të Lushnjës, por edhe në kohën e Enver Hoxhës, por edhe në kohën pas komunizmit me tezat e Ismail Kadares për kthimin në fen e të parëve në katolik, ka qënë, vazhdon dhe të jetë një vënd ku muslimanët, shumica e popullsisë, trajtohet si e pa dëshiruar, dhe sloganet e pushtetarve tanë, me Edi Ramen në krye kur erdhi papa këtu, është që kur papa tha, më bëhet qepi që po vinë i vënd musliman, Edi Rama tha, jo tha, nuk jemi vënd musliman, jemi një vënd evropian. Në Shqipëri ka një urrejtje shtetërore të organizuar. Po është e vërtetë që nuk kemi vend musliman, Olsi, nuk kemi vend musliman. Jemi vend që ka musliman, do të janë shumicë, është për të provuar kjo, por kjo nuk do thotë jemi musliman. Por jemi vend me shumicë muslimane dhe në këtë vendin ton, nëse do të kishte demokraci sikur kanë në Malajzi, kryeministri i vendit ton në këtë moment do duhet të ishte musliman, shumica e ministrave që kemi ne në qeveri duhet të ishin musliman. Mendon se Edi Rama është zgjedhur kryeministri sepse nuk është musliman? Po ka qenë Berisha. Po, ka qenë Berisha, por në Shqipëri identiteti musliman, ku ke patur një kryeministër besimtar në Shqipëri që kur ka rënë komunizmi? A, dhe i quan të krishterë. Po, qam, musliman janë këta, Berisha i Lirmeta. Po, lare, po. Si janë musliman këta. Do Elvis Nacin di? Ha? Si kur të kishte Elvis Nacin aq kapacitet, pse jo? Apo edhe Hoxh Ahmed Kalaja? Ju kam thënë me Olsin në ndanë një ocean i thërë. Ne do të vazhdojmë edhe të premten pas nesër këtë bisedë. Jo këtë bisedë, ndoshta edhe këtë, nuk e di, më të parë me të bërë apo jo. Inshallah. Okej. Okay. Mirëdhënë, ky është Arnaudistani për sonte, ku përveç Olsit kam pasur të ftuar edhe Jacqueline Legatarin. Në para Jacqueline-s kam pasur një bisedë me Bardyl Reson, në cili foli nga Massachusetts. Nësa të premten, përveç Olsit, do të kemë përsëri edhe Jacqueline-ën, do bëjë, janë dy, është interesante, sepse mbas Jacqueline-ës është Olsi, dhe janë biseda që janë regjistra krejt të ndryshme. Janë dy botë krejt të ndryshme. Dhe i treti nuk e di, i treti është për të përcaktuar, në nesër dhe pas nesër. Do shifemi pas nesër, pra në orën 21:00, dhe atëre, tungë.